Ja ku jemi përsëri së bashku të ndëruar miq në pjesën e dytë të emisionit 8-8, kandidatura dhe do të flasim për mënyrën e komunikimit. A do të jetë deri në fund mënyra e komunikimit qytetare dhe a do të jetë gara programore, duke referuar kryesisht qyteteve të mëdha dhe kërkojnë ndjesë, ma kujtoi zoti Pesha, që ne folëm për Tiranën, për kryeqytetin dhe nuk përmendëm tre kandidaturat jo të dy koalicionet nda. Zotin Bojaxhiu, zotin Sazan Guri dhe zotin Tafaj. Më thënë, dy kandidaturat e fundit janë me parti politike, ndërsa zoti Bojaxhiu është me nismë qytetare dhe përmbledh firmat i duhet mbledhi më shumë firma. Që sigurisht duhen konsideruar për ato vota që do të marrin. Çdo vot duhet konsideruar edhe në emisionet televizive. Po, zoti Bekteshi, se ja ndërprim fjalën për arsye objektive. Ja, absolutisht. Ju falenderoj. Ne kaluar ke komunikimin në rastin e Shkodrës. Eksakt. Pa tjetër që unë personalisht pres për këtyre zojave që të kenë një komunikim të mirë. Dhe më thënë edhe unë jam i binu që do kenë komunikim të mirë me njëra tjetër. Në fakt, zoja... Do të kenë betej programore? Këte e shpresoj. Rigjia të them unë. Unë spakut kam ndjekur në 2-3 aktivitete zonjën bashdari, e cila ka filluar më përpara dhe për efekt se Partia Demokratike po vonohesh. Ka akumuluar energjia jo me këtë? Jo vetëm ajo, por zonja bashdari ka 4 vjetë që përpunon ide në saj të kryetares bashkisë. Për mu është një nga idet më të mira që mund të ketë një zonjë, cilën e ka elaboruar dhe thanë. Dhe më thanë, ideja është e tijë. Zonja Demi, sa vite ka qënë prefekte? Jo, nuk e pas në periullë shumë të gjatë si prefekte, por zonja Demi gjithmonë kanë qenë në strukturat e lartat edhe të partijës aty, por një kosisht edhe në nënkryetare bashkisë edhe prefekte. Është marrë edhe me shoqërinë civile, zonja Demi bjen edhe violinës, në qofë se nuk gabohem unë, është edhe artiste në... Komplimente për zonja Demi. Pa tjetër. Dhe nërsa, zonja Bashdari është një menagjere shumë e mirë, është një biznesmene e mirë, ka ambicje e ego politike, për mu janë shumë të rëndësishme këto idete ambicjes të një femër, sidomos ato ambicjet cilat thuhen, demonstrohen. Njëkohësisht, kur ishte kryetare bashkisë, kryetare partisë socialiste aty, në një farë mënyre, është ballafaquar edhe me të fortët e partisë. Keni pas fort ju? Pa tjetër që kemi pas fort. Nuk i keni më duke? Jo, nuk janë më. Partia socialiste. Ajo është ballafaquar. Tashti, këto dy gratë, cilat marrin një teritor të tillë si Shkodra, duhet pa tjetër që ta administrojnë. Dhe këtu dua të dalë tek ideja se si do ballafaqohen me programet e tyre. Do të dalin ballafaqohen me programet zonjët? Këtu është edhe... Artikulimi politik është për i bret zotit dhe shpreja populore në rasti shqiptar. Komunikimi të shi. Kur ju, zotin Ura, thoni komunikimi, komunikimi është mirësjellje dhe jam dakord që duhet jetë mirësjellje. Unë di që kanë marrë një porosi, s'paku të krau i majtë, që mos të acarohen shumë, mos të acarohen situatë. Zoti Balla doli me një konferencë. Një farë mënyrë. Por këtu nuk është fjala në acarimin ose në komunikimin, po themi mediatik. Këtu është komunikimin programor. Unë e konceptoj si komunikim programor. E shofë që bashdari mbledh vazhdimisht ide, ka programin e saj dhe mbledh ide. Zonja Voltan ose zonja Ademi është në vones pa tjetër edhe për shkaqe të cilat nuk janë për fajnë e saj. Është organizimit për të gjithë. Për shkaqe programit, jeshtë bjëndurit, doja harrej dhe dojë të i kaloj. Pa tjetër që dhe... Edhe sidomos e thanë kjo nga krau i saj, e kuptan. Sigurisht. Problemi pa tjetër, edhe unë e besoj që do tjetë një programi pregatitur dhe i mirë elaboruma. E njërë shumë mirë Shkodrën. Ideja është e ballafaqimit dhe e menegjmentit për atë qytet. Dhe këtu të shi do të shofim se si do tjetë situata. Unë mund bëjt dy karakteristika. Unë e shof në mënyrë të tilë situatën me disë të këtyre dy zonjave shumë të respektuara. Shof një zonjë e cila ka dalë si një kompromis për të bashku partinë, që është zonja Ademi, për të bashku partinë nuk di se do të arrinë, dhe shof një zonjë tjetër e cila e ka nisë
të pa pas nevojën e këtij bashkimi. Po ka dhe një bashkim tjetër që ka dhe LSI-n. Domethënë nuk mund të shoh kandidate tjetër në Shqipëri ose kandidat tjetër në Shqipëri që të ketë kaq shumë konsensus nga forca tjetër bashkëqeverisë. Dhe kjo është zonja Bashdari. Në fakt, shumë interesante është ajo ballafaqimi midis dy zonjave. Kjo na ul pak atë perceptimin se sa midis dy klasës burrore. Eksakt, burrore. Kjo na bën qitimi pak të dyshushëm, po jo. Ka një tentativë, ka një komunikim në dy kandidatët e politik të Tiranës, ka një komunikim me SMS, tentativë komunikimi qytetar, dhe ndërkohë që ne e komentojmë këtu, Lus Regjin të tentoj të lidhe drejt për drejti me dy kandidatët në rast se do të jenë disponibël për të ndërhyrë në studio. Në raport me komunikimin, zoti, se ai është profesioni jot i parë tashmë. Duke i referuar kësaj të dy kandidatëve të Tiranës. Po, për shkak të profesionit si pedagog, unë ka disa vjet që merrem me komunikimin dhe dua të bëj një ndërhyrje të vogël këtu. Komunikimi nuk është thjesht vetëm sjellje. Domethënë, nuk është vetëm ajo që shfaqim ne në raport me tjetrin. Komunikimi është mënyra se si ne e ndërtojmë botën tonë dhe se si atë ja paraqesim të tjerëve. Kandidatët që futen për të konkuruar, dhe në komunikimin politik duhet bëjmë një sqarim, nuk marrin pjesë, pra nuk është vendimtare vetëm ajo që merr pjesë në politikë, se komunikimi politik përbëhet nga biseda e politikanëve, gazetarët dhe sondazhet. Këta janë tre elemente. Sipas Dominik Walton, paktën që është një nga specialistët më të mirë të komunikimit profesor. Tashti, komunikimi nuk është vetëm kjo. Komunikimi është aftësia që ka kandidati në këtë rast për të ndërtuar botën që ai do të paraqesë të tjerëve, imazhin, iluzionin. Pra ai do të shfaqet si një magjistar që do t'ju paraqesë një iluzion. Por që ky iluzion të jetë bindës, ai duhet të jetë i mbështetur, duhet të jetë realist dhe duhet të ngjajë sa më shumë që të jetë mundur botës që jetë botës në cilën jetojnë qytetarët. Dhe që ky imazh të jetë bindës, duhet në radhë parë të ketë një projekt konkret dhe një buxhet konkret. Dhe të tregojë nga do t'i marr këto, sepse projekti i politikës, politik, siç e dimë të gjithë, do thotë veprim. Nëse politika, nëse ato që thuhen në projekt nuk shoqërohen me veprim, pra që do të bëhen, që të kenë garancinë që do të bëhen, atëherë edhe qytetari që dëgjon, edhe ai që ne sta mbush mendin, edhe ai do të bëjë një pikë pyetje shumë të madhe. Për fat keq, deri tashti fushata është prirë nga imazhi që nuk ka lidhje aq shumë me qytetarët, të themi kështu. Janë përqendruar që të gjithë se sa vlerë ka njëri apo tjetri, gjë që mua më kujton atë kërkesën e madhe që bëhesh atëherë për figurën morale të njeriut kur do futesh në parti, sa i ndershëm është njëri, sa i bukur është tjetri, sa i gjatë. Ky është burri i mirë, ky është, për mua kjo nuk ka rëndësi fare. Për mua i mirë, por konkretisht në rastin e Tiranës ju besoni, për mua i mirë është ai kandidat. Pra, ju thash pak më përpara që mendoj unë për njërin dhe për tjetrin, por kjo s'ka rëndësi për mua. Po. Kryetari i bashkisë është një figurë, është një rol që do ta marrë ta luajë nesër, qoftë Halim Kosova, qoftë Erjon Veliaj. Për mua ky personazh që do të bëhet nesër kryetar bashkie, sa i zoti do të jetë ta luajë këtë rol. Dhe që ta luajë këtë rol ai ka nevojë për regjin, ka nevojë për skenarin, ka nevojë për këtë dhe ka nevojë për tekstin, pra ka nevojë për buxhetin, ka nevojë për gjitha dhe unë aty do të shikoj pasaj, a është i zoti ky që ta luajë këtë rol vërtet, a më bind mua ky që do ta luajë, dhe çfarë do të më paraqesë, cila është bota që ai do të më paraqesë, cili është projekti që ai do të më paraqesë. Deri këtu. Unë dhe besoj të gjithë ne këtu nuk mund të gjykojmë për atë që do të ndodhë nesër vetëm nga ajo që shikojmë. Tash me që jemi këtu dhe të bëjmë atë pak më raport me eksperiencë, më simpatik se Lulzim Basha nga të gjitha anët nuk ka, por nuk arriti do të bënte gjë sepse nuk mjafton vetëm kjo. Këtë doja të thosha. Pra, këndvështrimi juaj. Okej, mund të po zoti apostoli ju si. Për ta përmbyllur do të thosha vetëm kaq gjë. Ne deri tashti jemi dhe ne në rolin e un kam folur, më pak nga të gjithë, vetëm 5 minuta. Po, zoti apostoli të shutëm gjithë. Jo, 5 minuta, le ta masim, më pak nga të gjithë. Ka folur shumë bukur dhe më gjatë, por shumë bukur ka folur Besi. Dhe ne nuk e ndërprerim. Faleminderit, por çfarë? Por ka folur shumë, jo sinqerisht. Do ja postoj. Por un kam folur vetëm 2 minuta, unë se kam luajë provokuar më shumë, po jo se kam folur gjatë, nuk fola gjatë. Ne që kemi heshtur, thotë Erta Myller, qoftë hesht, edhe kur hesht ke thënë më shumë tepër. Po, apostoli. Po. Së pari unë do të thoja që ta kesh për këto të tjera, të kalosh në standardet moderne të debateve, jepu kohën, 5 minuta zoti Rosh. 5 minuta zoti Rosh. 2 minuta më flasun se s'kam shtopë më tepër, supozoj.
si miq të vjetër që jemi, futet ti këtë standard komunikimi. Ja, këtë ndryshë standardi. Pranova, kërkoj ndjesë, dakor. Po mbaruam minuta mia, le me kaqën, e kuptom. Sepse japi mash të mirë dhe me kaq sa pash. Por, komunim këtimi e shartë, qoftë, do të thënë, kjo dietë, të ndërtojë sistem, do të thënë që fletë me gjunë e mendjes, me gjunë e zemrës, me gjunë e trupit, e tjere tjere, do të thënë, dhe të gjitha rezultojnë. Do të ruhet ky standard komunikimi që vendosën dy SMS-t e dy kandidatëve. Shiko, për ta zbritur në tokë debatin. Po, se do të vendosë, a do të ruhet komunikimi. Unë e ditë këtë filluar komunikimi akoma. Prandaj, dysh, ato janë sinjalet mira, por më sarojnë që Shqipëria ka bërë dhe hapat tjera. Do për thënë, edhe në kohën kur Nano Hiku, që lanë në mënyrë pajësore, u provua që njëra anë e lanë anë pajësore, dorëzojt dosjet. Nuk ka shumë, po ka. Pasaj ishte tjetra që s'kishtë ndodhë dhe njerë, kur humbi koalicioni Berishës, ku merja pjesë edhe unë, për e temje, humbë se me e fjarë me gjithë se përgjithsisht në të majtë sajtë kam konkuruar me të majtë dhe kam qenë gjithmonë fitus, këta dhe kanë humbur, unë s'kam humbur dhe njerë. Problemi është që, për edhe Berisha, për herë të parë, morin telefon, apo publikisht, uroj kundërshtarin e ti për fitore. Një dimension pozitiv shumë. Pa, ishtë dimensioni kryesor, dhe më thëmë, që zgudzon dhe Shqipëria. Me gjitha të, këto harohen. Jemi, kemi shansin që në zgjedhjet komunale, zgjedhjet vendore, të transmetojmë një frym qytetarie. Qytetarie. Unë mendoj që do të nxehet situata, duke diskutohet. Nuk e normal. Do të nxehet. Do të nxehet, unë uroj dhe më thënë që mos kalojmë në... Ska dimensione personale, mos merën me... Po. Komunikimin në përmjet projekteve, po flasim për Shkodrën, po flasim për Tiranë, qytetet mëdhaje, tani që edhe janë zmadhuar akoma dhe, si thuash, hapsirat tani janë, hapsirat dhe popullsia është rritur. Ata që do të debatojnë, pra që do të komunikojnë përmes debatit, duhet të prezentojnë, dhe më thënë, projektet e tyre, si shtonë juve, projektet të natyres të infrastrukturës publike, po dhe të infrastrukturës sociale dhe shpirtërore. Se mund të ecësh revan në infrastrukturën publike, dhe kja arruar këtë tjetën dhe umbë zgjede si ndodhi kjo tjetër. Programet akoma si kanë gati dhe përndajs po iftër. Ja, një sekund. Sepse toni që kjo është më përpara, kjo është më mbrapa. Sidomos që të të mdhaja, punojnë, partina kanë nga mbrapa. Partia ka struktura, ka komisionet, ka ato që pregatisin projekte të mdhaja. Pavarësisht opozita po majoranca, të gjitha i planifikojnë mbi bazën e resurseve apo burimeve të bugjetit të shtetit, ato që edhe luftojnë pasaj për tima, por të tjerat me investimet huaja e tjerë, për e rëndësishme në këtë botë, ka një logikë. Bota, ne kemi një halë që s'kemi para, që mandje kemi, të këtu këtë, të vëmë mandje në punë e para, të bëjmë projekte të tjera. Pastajnë, për mes projekteve, i gjenë parat. Në këtë e kisha. Dhe kjo është gjua e komunikimit. Zoti Roshi? Ndo shta në rastin e Shkodrës mund tjetë dhe Djolinës edhe atyre dhe... Se jo, dhe mënyrë komunikimi, është me artë. Unë besoj që më shumë duhet shtrohet këtu problemi për komunikimin e kandidatit me qytetarin, se sa ndërmjet dy kandidatve. Besoj që është një gjë e kaluar tashmë, futja në çështje personale. Po mërsisht e ka të njështra, po është pozitiv. Po besoj që me publikun. Me publikun, ka premtime më shumë se sa bëhet. Po mirë, kjo, shiko, ndodhë, në kjo se një lojë i këshu e kanë fushatat elektorale, sepse kanë atë emocionin edhe duke rritur fantazin e kandidatit, në vje përqon mundohet të përqoj më te për se sa që mund të bëjnë realitet. Është ajo përqasja që ta Zoti Zeiri midis realitet dhe fantazis kandidatit për paraqitur dhe për komunikuar me publikun. Kështu që, por duke hequr këtë, them që intuita i qytetare në fakt, sepse çfarë bën politika? Politika duhet lëvizë dhe intuitin e qytetarit. Pra është roli udhëheqës që ka politika në shoqëri, shoqërisë. Në qoftë se qytetarët nuk vrasin mendjen, të rrisin intuitin e tyre, sa të besueshëm janë në projektet e tyre, kush është aftësia menaxheriale e çdo lloj kandidati, sa janë ata të përkushtuar në raport me punën, po jo thjesht dhe vetëm në raport me punën e tyre profesionale, po në raport me publikun, kush janë aftësit e tyre për, sepse komunikimi është
kusht i nevojshëm, por jo i mjaftueshëm për të fituar. Kështu që qytetarët nëse vazhdojnë të numërojnë numrin e partive, kush ka më shumë parti dhe kush është del më fort në perceptimin e politik, atëherë duhet unë them që do të gabojnë. Ata duhet fokusohen thjesht ke individet e karakteristikat e tyre personale. Kjo është shumë e rëndësishme për zgjedhjet lokale. Por komunikimi me disë kundërshtarëve. Jo me disë kundërshtarëve, ska rol. Ai është fisnik, qëndron fisnik deri në betejë. Po ska rol këtu. Ja ta unë besoj që nuk do të ketë këtu problem. Nuk do të ketë komunikim gar personale, pra do të ketë gar programore. Të gjithë kanë kuptuar një gjë, kapitalizëm harxhon kohë duke u marrë me kundërshtarin dhe mirë është që të harxhosh kohë për të hecur para. Për veten tënde. Ma cipur ne si shoqëri thua? Po them që të paktën zoti Kosova besoj që kam në intuitën time besoj që po, sepse ka treguar që është një burr i heshtur. Edhe në parlamentin shqiptar nuk besoj se ka lënë në një gjurmë për keq apo për mirë apo të absolutisht fare. Të fyerit. Në memorien e çdo qytetari që burr i heshtur. Do të them që edhe i përkushtuar për profesionin e tij. Me kundërshtarin nuk është element i komunikimit. Dërsa kur je që të debaton me kundërshtarin, quhet element i komunikimit. Ja, po të merresh fillojë ja, shajë një ku, të merresh. Ja. Edhe ta them ku duhet marr me kundërshtarin. Me kundërshtarin për shkak duhet marr në qoftë se na themi që do ndërtojmë programe, sigurisht duhen debatuar programet, edhe sepse do ta sfidosh kundërshtarin me programet, qoftë edhe jo të përplasesh personalisht. Gjëra personale tash i kalojnë banalitetin, besoj unë. Në parlament kemi bë. Po në parlament e tha zoti Pesha, besoj që formati i këtyre i profesorëve lokal është jo, është vërtet, është më i lartë se sa pakën për emrat që njohin deri tash në gar. Po ne këtë duhet bëjmë, zgjedhim mas zgjedhje, duhet të rrisim ato hashin. Komunikimin nëse e keni fjalën për komunikimin civil, zoti Bekim. Civil është qartë, por nëse do edhe në zgjedhjet e pushtetit lokal vendor që bëhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po themi po e marrim si etalon masë, super anglo-saksonizmin e tyre. Edhe vëmë e ullën në Britani është pak a shumë. E tjilë, është edhe Kanadaja, Australia, funksionon gjithkund. Janë e disa vendet tjera të Commonwealth-it. Problemi është, jo shajnë, një minutë të shajnë, jo shajnë, po nuk lehet, dhe më thonë, liber shpije, pa është. Ky nuk është çështje komunikimi, dhe më thonë, unë e shofë komunikimin, jo midis, të shi po i marrë ato zonjë ato ishala respektohen edhe dalin më të mirat. Unë nuk do guxoja kur një zonjë që ta merrja kështu. Edhe me njëra tjetër. Unë e kam fjalën për komunikimin që i bëhat me atë që do t'i japësh publikut. Atyre që t'i marrë zonjë. Ta dëgjojmë dhe zonjë se një zonjë kemi në studio. Problemi është se ne e trajtojmë në një farë fasadë. Mua më duke si një spektakl kështu. Show i madh publik i qyteteve. Dhe kam shumë frik duke parë kështu, dhe duke ndjekur, unë politikën e ndjek pak, po të ndjek është zgjedhjet për çështjet të administrimit të popullatave. Është shumë e rëndësishme sepse ti do menaxhohesh nga këta njerëz, edhe do menaxhohet urbanistika, rruga ku do kaloj, sinjalistika e qytetit, ajri i qytetit, ujë që do të kemi gjithçka. Përveç kulturës, se kultura është luks edhe kultura është shumë e vështirë të menaxhohet në vende ku programet për kulturën nuk janë të njëjta me ato të një bote shumë të emancipuar. Por gjithsesi, duke parë në këtë mënyrë, nuk është çështja si do komunikojnë këta persona përballë njëri tjetrit, për të sfiduar apo fituar përballë njëri tjetrit, se në fund do fitoj dikush. Problemi është të komunikosh, do thotë të kesh aftësinë, të kesh kuptuar nevojën e të tjerëve për t'i menaxhuar ata, sepse ata ty do të besojnë. Dhe ata njerëz që do të besojnë janë një masë popullate, qenë humane, që ka nevojë për shumë shërbime. Në të gjitha këto çështjet e shërbimeve që ofrohen, nuk është thjesht partia politike për të marrë fasadën flamurin, sa e bëri mirë, sa e bëri keq për të bërë rolin e opozitës apo pushtetit. Se këto janë rolet e parlamentit, janë çështje të tjera. Tani ne në këto raste, pavarësisht ngjyrave të pallateve, ne po flasim për realitetet prekshme dhe konkrete të të jetuarit në komunitet. Në këtë të jetuar në komunitet, 1 milion banorë që mund t'i ketë Tirana apo qytetet e tjera janë qendra tepër të rëndësishme. Sa do të kenë ditur t'i lexojnë për t'i shkruar në programe? Një, shumë e rëndësishme. Sa seriozisht i kanë shkruar këto programe nëse i kanë shkruar? Sa fuqi, potenciali, intelektual, njerëzor dhe aftësish menaxhuese kanë për t'ju imponuar
pushteteve legislative, parlamentare, ekzekutive të së nesërmes, ku do ketë ndryshime, sepse asgjës është e përershme. Dhe sa e rëndësishme është që këta të kenë mundësin të jenë. Ne nuk kemi parë në Shqipëri që kryetarët e partive politike të japin dorë njëri tjetrit, sidomos në rastet kur bashkitë e kryeqytetit, ja bashkia e kryeqytetit të është menaxhuar nga kryetarë forcash politike. Tani, kur kemi parasysh që kur kemi parasysh për të qenë realistë dhe për të qenë të ftohtë, po edhe është e dhimbshme që njerëzit vështirë se ulen tavolina të njëjta. Atëre është një pikpyetje e madhe. Biseda, nuk kam për, nuk është problemi sa do t'i hap dorën Zoti Kosova, se Zoti Kosova mund t'i hap dorën dikujt nesër. Problemi është sa këta do ulen së bashku të gjithë e nesër mja dhe sot mja për të krijuar projekte, buxhete, për të qenë tolerant, për të pas në zemër qytetin të gjithë njerëzit. Kjo është pak e vështirë. Duke qenë e tillë e vështirë, ne bëjmë sikur i bëjmë qefin vetvetes. Edhe marrim flamurin në një parti politike, tundim kështu bukur, bëhemi militant, dhe harrojmë që për të qenë militant është dikush militant brenda standardit partisë së vet, po harrojmë qytetin, harrojmë popullin, harrojmë njerëzit, edhe harrojmë këto qendra të rëndësishme kulturore. Shkodra është qendër e rëndësishme kulturore, ka histori 6000 vjeçare të një zhvillimi të një qyteti ilirik. Arkeologët e njohin më mirë se sa unë këtë punë. Durrësi po ashtu, Tirana, Elbasani, edhe Gjirokastra, dhe të tjera. Sa fuqi kemi ne që në këto qendra, pavarësisht kurrës, sa fuqi kemi ne që këto qendra të bëjmë atraksione të vërteta mirëfilli për të krijuar buxhet. Dhe sa bukur mund të kemi lexuar nevojat e shoqërisë rurale. Se ne jemi të ndarë këtu, ne themi shoqëri rurale ai që ka ardhur nga fshatin mes Tiranës, nga Malja apo nga Fusha, apo shoqëri qytetare ai që ka lindur këtu është më e. Po absolutisht, një nga pikat e falenderoj për tolerancën. Ju falenderoj për tolerancën në fakt. Kemi një zonë këtu. Dhe kjo toleranca më bën të kuptoj që vërtet këto qytetet tona do mirë administrohen dhe njerëz shumë të rëndësishëm do jenë në kryet e gjërave momentalisht, por rëndësishme është Artur që qytetarët edhe njerëzit të mos zhgënjehen sepse zhgënjimi nuk është thjesht ndëshkimi se nuk ka asnjë gjë si gjën politikanët, po është zhgënjimi i fateve të mbajtura peng të një popullate e cila ka nevojë të jetojë në stabilitet. Kjo spotet publicitare kërkojnë ndjes. Regjia spotet publicitare dhe përsëri në studio. Jemi plot energji. Kemi gjithçka. Jemi komuniteti më i madh në Shqipëri. Një në dy shqiptar kanë zgjedhur Vodafone Club sepse përfitojnë nga ofertat më të mira. Lundroj me rjetin 3G më të shpejtë dhe më të gjerë në Shqipëri. Përfitojmë tarifat më të lira roaming. Kemi ekspertët më të mirë të teknologjisë në shërbimin ton. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Vodafone, power to you.
Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues dhe gjatë spoteve debati është më i nxehtë, nuk arrita kuptoj po kush ndot. Do pyet zotin Pesha. Zoti Pesha, komunikimi midis palëve po dhe me qytetarin. A besoni ju se do të kemi një programesh në studio televizive nga të gjithë kandidatët? Në qoftë se kjo do ndodhi, po unë uroj shumë që kjo të ndodhi. Po është domosdoshmërisht ndodhi, është standard. Unë e thoya edhe çfarë, që kjo është ajo për cilën ka nevojë qytetarët, kjo është ajo për cilën ka nevojë demokracia në vend dhe kjo është ajo për cilën ka nevojë politika në vend. Qoftë se kemi ndjekur kohët e fundit për shembull sesionet parlamentare, nuk më vjen zor ta them që janë të vi për të vjedh. Ku ti shikon për shembull ka 2 muaj që gjithë debati parlamentar, apo debati komunikimi politik përgjithsinë në vend u mor peng nga ca gangstera, nga ca të fortë që dolën dhe thanë një morim me brockulla, një lum historisht me vrasje, me killera, me tanqe, antitanqe, me pistoleta, me ku diun se çfarë, gjëra të cilat janë apo janë të vërteta mua pak më interesojnë sepse as edhe një gjë prej tyre nuk çonte ujë tek mulliri i qytetarit. Ndërkohë që qytetari shqiptar sot më shumë se kur ka nevojë për projekte që t'u përmirësojnë jetesën. Ka nevojë për projekte që të hapin vende pune. Papunësia është problemi kryesor në Shqipëri. Ka nevojë për projekte që të rregullojnë përfundimisht infrastrukturën. Është për të ardhur keq. Sot është viti 2015, edhe një rrugë që shtrohet e lagja, prap nuk shtrohet ashtu siç duhet. Nuk bëhet një kanalizim dot ashtu siç duhet dhe unë e di çat drejt mallkimi na ka kap neve. Që dhe asnjëherë nuk arrit do të ta kuptoj dhe këtë debat e kam dhe me drejtuesit e firmave, për shkakun që thënë, ore pse ka mundësi që nuk e bëjmë dot një kanal siç duhet apo një rrugë siç duhet. Kapë tender. E di më ti nuk ka ndonjë shkak. Dhe gjithë po. Cili është problemi? Edhe tenderi është. Problemi është këtu që këta kanë një detyrë, që përveç se të fitojnë bashkitë, duhet që edhe të ringjallin shpresën. Të ringjallin një shpresë që është duke vdekur në këtë vend, që në këtë vend mund të jetojë. Dhe ta ringjallin të shpresë, kërin nga qytetarë, si puna ime, gjithë qytetarët, pa dobëqimin programor. Kemi një problem sot në Shqipëri që duhet ta shohim në sy. Njerëzit janë duke ikur. Njerëzit janë duke marrë, duke mbledh valizhet dhe duke ikur drejt Gjermanisë. Për shkak sepse atje shohin një dritë se mund të gjejnë një vend pune dhe mund të sigurojnë një jetesë më të mirë. Njerëzit janë duke ikur në vende të tjera, se nuk është par me një ngjyrë. Problemi rahat të paguar. Problemi kamp ku marrin 400 euro në muaj. Rin aty ikin sepse nuk ikin për të kërkuar është vetëm një ministër limoshash dhe ministri i Gjermanisë detyrë që është vërtet ministër kryesore besoj unë e politikës detyrë kryesore këtyre që do kandidojnë është që të ringjallin shpresën se ky vend bëhet dhe një nga aksionet primare që ata mund të ndërmarrin për ta bërë këtë gjë është që të na japin debate me projekte. Drejt, pra mos gjojmë debate, dhe... ti je bjond, unë jam brun, brunët janë më të mirë, Zodin por gjojmë, pytja është një, një ide, ke këtë ide. Dersoni si do të kemi debate programore në studio televizive? Sa e ka kohë? Dhe ke 5 minuta. Dhe të më ndërpres njëri. 5 minuta. 5 minuta. Dhe duhet bëjmë atë që ta gajoja është në studio, jo, shumë bukur, po duhet bërë dhe diferenca. Po sa Argjo Kondash i jo, duhet bërë diferenca, politikanët me gazetarët, politikanët duhet të dëgjojnë gazetarët. Vazhdo. Po dëgjojmë 24 orë në ditë. Dëgjon të tjerë. Po. Unë në fillim fare duhet të them këtë gjë. Duhet ta vendosim edhe ne pak Shqipërinë në kontekstin real. Siç e vutre edhe këtu në shembuj ti marrim me vende që nuk kanë lidhje me Shqipërinë, me Gjermaninë, me Francën etj. Po, ashtu duam bëhemi, prandaj. Okej. Por mos harroni që këtë krizë që kemi ne, që po nuk e ka vetëm Shqipëria, që t'jemi realist. Krizë është futur Europa. Në krizë është demokracia. Nuk po prodhon më sukses demokracia dhe po përjetojnë vende më të qytetruara se sa ne. Besi përmendi me të drejtë këtu ikjen. Bullgaria dhe Rumania, sa po u futën në bashkimin Europian, kanë ikur në mënyrë masive, kush i mban mend në senën e Parisit, çadrat e ngulura me etj. Ikin sot nga Italia, studentu gjen hapësirë aty dhe lëvizin. Shkojnë në Angli, po. Shkojnë në Angli për punuar etj. Unë kam lexuar një paradok me këtë, nuk kam absolutisht asgjë me atë që kërkon ta zgjedh rrugën e tij në këtë formë. Do të ikit të punoj në një vend tjetër, është punë e tij, nuk i hy në hak asnjëri. Po të zbatoj rregullat. Por.
Në mënyrë që ne ta bëjmë këtë vend tërheqës, në mënyrë që të ngjallim shpresën, në mënyrë që të tregojmë se në këtë vend jetohet, siç na thon shumë të huaj që vijnë këtu, që është vend, siç e tha edhe Besi përpara me Shkodrën që, domthonë të ankohesh në Shkodër se nuk jeton dot, se nuk ushqesh dot, mendo ç'mund të bëj ai në ju e dini sot që pjesa më e madhe, thoshte Jacques Attali në një shkrim të tij, nuk e di dikush tjetër, një nga konfliktet më të mëdha sot në botë janë për ujin, ujin e pishëm, se s'kan ujë për të pirë. Konfliktet më të mëdha kur derdhe gjatë në rastin shqiptar është. Domethënë, si ka mundësi që 2.800.000 vetë që kemi mbetur ne këtu në Shqipëri nuk ushqemi dot? Si ka mundësi? Ky është paradoksi më i madh që kemi. Çështja e ushqimit nuk besoj se ka, mos e nxjim cilitetin më shumë se duhet. Shiko, shqiptarët, jo, shqiptarët, dëgjoj, shqiptarët, jo. Jo, në kuptimin që paraqitemi si të tillë, apo jo paraqitemi si të tillë. Paraqitemi si të tillë se po mos kam, jo, nuk ikim për atë. Kam dëgjuar, dëgjoj tash, kam dëgjuar dhe këto. Jo, më po s'ka, derisa ku kapën e punën. Në Kosovë thoshin kështu. Janë të dëshpëruar. Nuk më del rroga 400 euro dhe du të ikim në Gjermani. Por të ekzistuar. Shkoj të marr 400 euro pa punë. Nuk më del rroga në Kosovë 400 euro do të ikim në Gjermani. Kuzderohet 400 euro. Pse kuzderohet 400 euro? Nuk për të them për shkakun, pra doli Barsaleta, se tash i perceptimi shkon. Po mi pra Barsaleta duhet si provohen. Tash ti. Ne kemi një problem shumë të madh jo me qeverisjen vendore, mendoj unë. Ne kemi një problem shumë të madh me qeverisjen qendrore. Meqense pak më përpara ju krijova përshtypjen sikur unë isha do votoja Erion Veline, isha shumë i madh. Mos kanë gjë të keqe ta votosh. Jo, tek zotrin që kanë përballë. Po ju them që problemi më i madh aktualisht është që qeverisja, ky koalicion i madh që ka ardhur, nuk po bën reformat e mëdha. Pra, nuk po na jep shpresën. Jo, nuk ka drejtësi kryesore. Nuk më duhet drejtësi afare, s'më hyn në punë sesa veta futen në burg e kush do dënohet. Për ty po, për mua jo. Në burg ata që janë të pafajshëm, edhe që ata që janë të fajshëm shkojnë në burg. Lër ta mbaroj. Shëndet. Shëndet këtë vërtet. Më lër ta mbaroj. Reformat e mëdha për mendimin tim janë reformat politike, reforma e thellë. Çdo të thotë reformë politike. Si do të qeveriset ky vend? Domethënë, sa hapësirë do të krijojë ky vend që në garën politike të futen edhe të tjerë, jo vetëm këta që janë sot, reforma e thellë politike, e para kjo. Reformat e thella institucionale, ekonomike. Më thuaj ti mua një reformë të thellë ekonomike që është bërë në këtë vend. Ku do të shkojë ky vend? Si do zhvillohet? Dëgjova sot kryeministrin, cilin e respektoj edhe, po nuk është slogan ky që të thuash që tokat nuk do t'i lëm papunuar, do t'u hiten të gjitha tash. Çfarë çdo tot kjo? Ashtu si kundrej kryeministri i tjetri që mos ta përmendim tash se ka qenë dhe yti. Jo, i mi s'ka qenë. Gjithve ka qenë. Kryeministri është i gjithve. E treta që doja të thosh, reformat e thella, të tjerat janë arsimi dhe shëndetësia. Arsimi mos ta hapim sepse da duhen dy në dimri. Kjo është reforma më skandaloze, ose si thua, arsimi është sfera më skandaloze në këtë vend, dhe sidomos këto dy vjet që nuk po lëviz fare, dhe shëndetësia gjithashtu nuk po lëviz. Dhe fundit për ta përfunduar, këtu flitet për kulturën etj. Unë më ka bërë përshtypje vetëm një gjë, si ka mundësi Shkodra dhe Vlora janë dy qytete që kanë mbajtur gjallë Shqipërinë me humor. Apo jo, me aktor, me humor etj. Si ka mundësi që jeta kulturore në këto vende ka vdekur fare, është shuar fare? Nuk e di, është vërtet. Në kuptimin që Po është vdekur fare. Se në Tiranë është ringjallur, por si ka mundësi konsumator pra, i teatrit shoh që është ringjallur. Fal një minutë. Pse? Sepse asnjëherë nuk konsiderohet e vdekur fare, do është vdekjes. Sepse kultura që të ringjallet duhet të nisë me projekte të vogla dhe duhet të nisë standarde ekonomike. Jo, jo, të krijosh. Kjo zonja përmendi Bukureshtin pak më parë, unë e njoh shumë mirë Bukureshtin se shkoj pothuajse çdo vit se jap edhe mësim atje. Bukureshti ka mbi 20 trupa teatrore private. Vogla, përveç teatrit e madh që ka një jetë kulturore të jashtëzakonshme, por kemi disa, por nuk e dishim. Ka një problem tjetër Bukureshti, administrohet shumë keq. Një kjo dhe rrogat, e kam thënë edhe diku tjetër dhe nuk ma kanë besuar. Rrogat e një mësuesi të shkollës mesme është më e vogël se e mësuesit të shkollës mesme këtu në Shqipëri, këtu në Tiranë. Drejt. Tash në fakt që të nisemi në fund fare për ta përmbyllur, pyetja që ndron. Artur, për ta përmbyllur. Dhe më shumë nuk duhet presim se këta jeni kaq dim të bëjmë. Artur, është jo problemi i joni në total. Jo vetëm i dikujt gjithkund këtu. Ne jemi mohues interesant. Ne përpiqemi të zerojmë shumë çka që ka erdhur në mënyrë progresive, bërë një kohë caktuar ai sa ka qenë mundësia. Ne harrojmë që kemi një tranzicion vlerash në total edhe politike për të ndërtuar diçka që do të shkojë standardeve të së ardhmes. Po ne duke u bërë kështu mohues, mua më kujtohet tani Kadareja me Shqipëria Europiane dhe mos kuptimi. Po mos marrveshja, pra të dëgjojmë një tjetër, merr vesh.
Ne pas kemi shumë të vështirë të pranojmë atë që është bërë, deri ku është bërë, dhe pastaj mbi atë që është ndërtuar ne ta shtjellojmë, ta zhvillojmë, ta shkojmë vazhdimsi. Ta shpjegojmë diku më tutje për të mirën e të gjithëve ne. Jo ta fillojmë nga zero. Kjo kultura jone mohimit është problemi më i madh dhe un kam frikë dhe shpresoj dhe uroj dhe dua të besoj që në këto zgjedhje, të cilat nuk janë politike, janë administrative. Partit politike, kandidatët, të shmangen kulturës së mohimit. Pasi të kenë marrë këto zonat administrative, kushdo qofshin ata që do t'i menaxhojnë, të paktën të kuptojnë që disa gjëra janë bërë dhe disa jo, dhe disa gjëra do të ecin më tutje. Nëse kjo do të na mungoj si vizion, atëre ky do të jetë problemi jonë real. Me që thamë s'ka bërë asgjë, mori parasysh planin zviceran të flasim për planin urban. Që kishte e thirur më para zoti Rama. Pra do thot që në konceptin e zdjathës është vazhdimësia, nuk është mohimi të shkuarës. Nësa e majta ka mohimin e të shkuarës, dhe vetë koncepti i rilindjes, si thot zoti Rama, dhe me fjalet tërësisht, rënjësisht, do t'i transformojmë gjitha gjërat, do thot që mohon të shkuarën dhe sot e tutje unë filloj dhe gjithë tjerë do të ndjekin mua. Pra do të ngrërë në i farë mënyre një loj feje politike si pas stilit ti. Kjo është filozofia e smajzë, kjo është naqon asë kumë. Nuk vetë në partit politike, në bindje, në qështja. Jo, problemi më falni, zoti apostoli. Zoti apostoli, sa të përfundoj. Nuk është qështja e një partije politike në konceptin e saj. Është një kulturë politike në total të partive politike. Dhe kjo kulturë politike duhet jetë shumë më e rëndësishme se sa momenti politik i një partije të caktuar. Në këtë këndvështrim e kam, sepse kur ne arrim të mohojmë, mohimi është baza për të filluar shkatërimin e disa gjërave të ndërtuara. Jemi dakord me këtë që tha zoti Roshi, që e majta është ajo që fillon nga zero. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Po, ju referuat dhe një minutë, të lutëm të në tani, ne e Jakobin të shimë. Po, aty është filozofia e bajtë. Ne e thëmë një komoderne tani, pavarësi se ka i si se qartë të duar si. Tani të lutëm se ngre një tonë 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 është akuzuar që po merr projekt. Po lecë është akuzuar më tani. Nga ajo pati sukses. Të lutem shumë. Rrugën e tretë. Atëre po them Sali Berisha, Sali Berisha në zgjedhjet e fundit, në zgjedhjet e fundit, të lutem tani. Të lutem, ëh. Unë do jap vetëm një meqense u futet në politikë. Unë jam larguar nga kjo, domethënë këtu në këtë ambient, në këtë sens, po them këtë. Sali Berisha, meqense zot Toni Blerin që mori atë dhe është kritikuar Toni Bleri se po të shikosh... Qasën e ka totalisht? Një sekund. Në qëfë se të shikosh... Në qëfë se... Shqit, jati... O Balli Socialdemokrata një potem. Ti e di që programi Balli Socialdemokrata ka qenë përveç... Pa lejda një dekalogu në njofë më mishë të dyjo. Po problemi është ky. Me këtë Toni Blerish zotë meresh. Do më thënë. Tregon që reformat e Thatcherit i futi, pasaj futi reforma sociale, sepse ishte shumë... me peshë shumë të rëndë sociale, kjo është atë, dakor, që ndërsa, po të marë tjetër, tani, u dhe i si joni mati për bashkët i zirjeve të fundit, doli në fund të hargjoj atë të fundit, edhe hargjoj dhe ashtu ishte. Që ishte? Që tha, shikoni tha, programi i koalicionit tonë tha, është një program social-demokrat i fundit të viteve 90. E po të shikoni lafe, të gjithë takto, reforma sociale, prandaj po them, shqiptarët, argjoj armën e fundit sepse nuk mund të bënte po pavarësisht. Nuk kanë shqiptarët, sinqerisht, përgjithson më bë. Nuk kanë provuar deri më sot se çfarë është e djathtë e vërtet dhe kush është filozofia e djathtë, kush është produkti i saj, i produkti politik, po përrjedhojmë vetë edhe produkti ekonomik. Po ndaftoj turi neve në një debat bashkë. Se s'ka provuar, zoti Roshi. Ne ka qenë gjithmonë qendër e djathtë e majtë. Zoti Roshi. Është vërtet atë. Ju lutem, a mund t'ju bëj vetëm një pyetje të vogël? Zoti Roshi. Do të përjashtoj ai kryetari, po më thoni do të ikësh atje aty. Ju jeni përfaqësues i ballit kombëtar. Sigurisht. Ju lutem. Demokrat. Ju lutem demokrat, okay. Pa për çfarë ti ka? Për mua balli kombëtar. Ideja është e tij. Se këtë e kanë harruar pak pjesën e historisë, por unë po mundohem t'ja rikujtoj. Shikoj, ne kemi pas të strukturuar shumë mirë të djathtën dhe të majtën. A me zogu, e di që i qute komunistat i mërë, i qute fëmijë të këqi.
edhe kaq, i futte në burg, i nxjerrte nga burgu. E diku që ishte e majta e monarkisë, balli kombëtar. Të lutem, shiko tash. Një minutë. Në fakt, ngatrohet pak socialdemokracia me komunistët. Nuk ka më antikomuniste se socialdemokracia evropiane. Janë antikomunistë njësoj si siç është edhe një krah tjetër. Ne mos i ngatrojmë pak për formën e regjimit. Është tjetër gjë se çkemi ne, ha. Më vjen keq, kemi bashkë. Por 7501-shi, të më thotë në 2013 një njeri që ka 25 vjet që drejton këtë vend, 24 vjet. Ka që drejton këtë vend. Që unë thot kam gabu me tokën, shkojtë e marrën tokët e mija, ku i kam? Kush? Unë morë. Po, ti si do, po të themi për tjerët. Pa pra, edhe tjerët. Ta shtje, diku është problemi? Është shkatru në themel. Sa i që do nuk voto për përsëmë. Ju jeni e majta e vitin dhe në vitin 1900, pa them 39 që du mu shty. Du të shty e me bash dhe katra. Jo, nuk jam për doja. E kështë pjathën, ndërko që rrët. Exakt, exakt. Më thënë, dhe jeni, nuk jam e majta. Jeni një majta e regullushme. Po nuk jam ke për doja. Qiko, kur fles ke parasysh për dëmë? Një më mirë, ja. Po dhe PD-ja nuk është qartë të fjallë. PD-ja është qëndre djathë me filozofin liberal, me filozofin liberal demokrate, se në qësë do të flasim seriosisht, me filozofin që ka PD-ja, sigurisht në fjallë edhe mund të flirtoj edhe me politika social demokrate dhe majtë. Dhe në Shqipëri ka ndodhur, sepse e gjithë tesa politike është e efektuar për shkak të skuar. Ne nuk kemi kuptuar një gjë. Ne nuk kemi kuptuar një gjë. Ne. Dhe djathën këtu nuk e njeh asnjë shqiptar. Më marr një rafsh kështu të prirë. Ky sistemi vlerave është një hiç për të vlerë. Era ideologjike. Era ideologjike në Shqipëri ka përfunduar edhe ka përfunduar edhe në Europë dhe në krejt botën era ideologjike. Sistemet ideologjike të përqështjeve qështjeve ideologjike janë të mbyllura. Tashmë, bota është ka që globale dhe qështjet janë menageriale të burimeve për energji, për stabilitet, për menagjim krizash, për të pas siguri, e kështë me radhë. Tani, ideologjit janë të përfunduara, janë të mbyllura, janë ka përcime tjera. Ndoshta prap ne na mbetet në qasje intelektuale të rafshit të... E djata s'ka ideologjin, po do të qasje. E majta ka. Tani... Qile e majta ka ideologjin? E majta... On s'flas për gjithë votën, s'flas për Shqipërinë. Ne nuk do të bëjmë këtu, mua partit politike nuk më interesën njërë kategorike. Po mirë pra, ideologjin kojë... Jam dhe akord me ty që ideologjin si ka më rukoha. Qështja është kjo. Në qofë se ne partit politike fillojmë të sjellim në forma ideologjike, sepse çështja sot është si të menaxhosh këto sistemet e sistemit të Europës të sotme dhe po ashtu edhe në botë. Nuk është më tani të bisedojmë ne nga marrëdhëniet me historinë të gjërave të përfunduara dhe të mbyllura. Ne po mbetëm atje do të jemi pengjë. Jo, ashtu ne nuk mendesim përpara pa ditë se çka kemi. Ja, dakord. Jo deri këtu tash. Si pa njoft historinë, ne jam dakord. Jam dakord me zonën. Do të ishte katastrofë. Pozitë historinë do shkonte të votonte. Diku jam diku shkon. Po, jam dakord. Jam dakord. Me bindje të zemrës partisë politike që i përkën një origjina. Po s'ka lidhe me partijë, po partijë politike janë dhe shikon më si dushti. Janë dhe egzistojnë. Si s'pas kanë konservatorët parimit e ty në ideologike. Si s'pas kanë socialdemokracia evropiane parimit e zahirë. Po kush i tha këto gjëra? Jam aja. Po dhe socialistë. Është vërtet njeriu ideologjik jam dakord me ju tash. Njeriu ideologjik nuk duhet. Një merrni vesh çeshit të dëgjojmë Pietrin. Pse futem ne? Por se unë jam gazetar, kam bërë një artikull e dini ju tani keni shkruar. Dhe rasti më ekzemplar për ta ilustruar këtë është Greqia. Më ndiqni një minutë, lutem mos më ndërprisni se nuk flas më. Sot thuhet kështu. Nuk ka rëndësi se me cilën dorë voton, me të majtën apo me të djathtën. Si ai që voton me të majtën, si ai që voton me të djathtën, produkti është. Vendimin e merr Banka Qendrore. Dhe sot demokracia komandohet, projektet komandohen nga oligarkia financiare. E çojë majta atje. Kush e çojë në krizë? As po, prit për një minutë burr. E tash ja do të bëjmë historinë e luftës trojës këtu. Po Karamanlis, po jo për kushtar të majta me luftë të trasim. Dakor, edhe po globalizmi ka bërë këtë që duke u bashkë, duke hequr kufit politik, kemi krijuar institucione të tilla që të gjitha idet mund të realizohen vetëm në qoftë se ka para dhe parat janë në dorë të bankave. Që kur ka filluar kriza e Lehman Brothers, nuk ka më të majtë edhe djatë. Ja ku erdi ky i Syrizës, Tsiprasi dhe po të shton. Iku,
Pse, nuk dihet si do përfundoj. Kush e majta dhe djatha në Greqi? A do kemi balla vaqim në studio televizive të kandidatëve me programe të ndryshme? Pyetja. Un po ne po flasim për marrveshje. Të dëgjojmë njëri tjetrin. Po. Na do të shkojmë. Kemi shumë pak kryer. Jo, ata duhet ta mbyllin në konvencionale. Do të ruash konservator. Jam sigurisht vetëm ti zëri jo dëgjon. Po zëri im dëgjohet sepse Iliriu Zahiri është në Rumani tani, e kupton? Fole për kohën, fole për kohën dhe demokracinë. Po. Dhe më të me disa përjashtime, që do t'jenë të pak të ata që do të debatojnë dhe në për studio televizive, sepse debati kryesor, unë jam dakor, komunikimi kryesor është me qytetarët, dhe më thënë dhe është ajo. Po, për qytetarët komunikojnë në studio. Të lutem, për ma lejtë të them. Po në fund fundit, është ajo fushata dërmë dërë, heart to heart, dorë të dorë kompejn, ose heart to heart, e them unë, zemër më zemër, po i more zemër që i vete i shtëngon dorën e tjetë, ka një milion forma për këtë punë, gjithë së shkundëm. Puna është ja marë zemër me projekte. Një minut. Ajo është filozofia dhe ajo transmetohet pasaj në televizion që transmetohet për të gjithë komunitetin. Po këto do t'jenë të ralla, se ne vërtet thamë që këta kryetarë bashkisht të mundshëm me i fjalë që janë potencial tani, në nivelin e kanë më të lartë se parlamenti, në mënyrë absolute. Po, jam shumë dakord. Një arsye është sepse gjetjen e Zotit Pesha. Edhe shkallën e përgjegjësisë kanë shumë të madhe se i voton një masë populli me 200.000 vota, me 150.000 vota e tjerë, pavarësisht si zgjidhen, e kupton? Tash nuk do të bëj autonomi me kësaj. Ndërsa një deputet, domethënë, mua më vjen keq që deputeti mjafton të pëlqej kryetarit, domethënë, kurse ato i pëlqej kryetarit, dhe kjo është diferenca. Prandaj këta i kemi më të mirë, sa ne kemi ato listat e mbyllura. Mjafton që ti pëlqej qytetarit dhe të kalojnë te drejtë kryetarit. Po sa do që edhe këta i zotë deputetë, po në qoftë se nuk do. Po duhet pëlqej qytetarit, sepse pse pëlqej qytetarit. Dakor, pra, po në qoftë se edhe deputetët nuk do të zgjidhen me lista të hapura, do të ketë tregun e mbyllur, gjithmonë do të futen në departament. Ajo pastaj do studio tjetër për kodin zgjedhor, dhe sigurisht për ta ripak. Ju falenderoj të nderuar miq që ishit në studio, që folëm për kandidaturat dhe komunikimin, është gjëja më e rëndësishme. Domethënë duke referuar idesë së kadares mos marrveshje. Merresh vesh do thotë të dëgjosh tjetrin. Pyetja ime vetëm ke ty mori përgjigje. Ne e bëm analizën shumë akademike, po jo konkrete. Ne duhet dëgjojmë njëri tjetrin. Ne këtu studio edhe sigurisht politikanët të na vinë në studio të ballafaqohen me programet e tyre. Për këtë do synojnë pak ne gazetarët, por dhe miq që do të bëhen pjesë e kësaj studio dhe studioeve tjera, nuk paraqyjojmë. Ju falenderoj të gjithëve dhe sigurisht ju falenderoj juve të nderuar televizionistë. Në fund, jeni ju që vendosni kush do të qeverisë. Vota juaj, tashi e ka pushtetin më të mirë. Mendojeni mirë kur ta jepni dhe jepjani më të mirit. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.